Kjo është ideal i vogël i ri që ka pas shumë, ëndra të mëja, I nga konë 2-2 edhe unë e kumë shumë gullin e fiturës edhe kena fitur 3-2 edhe e kumë shpollë Prishtinë e kampionisht. Zhegrova! Zhegrova! Top player! Top player! Zhegrova! The best! Erdhe një djalë i ri që quhet Edon Zhegrova për ta bërë ligjin, jo vetëm në ligën franceze, por edhe në garën më prestigjioze të futbollit evropian, në UEFA Champions League. Ato që në goditje Zhegrova! O, diamant! O, super yll! Përshëndetje, unë jam Edon Zhegrova, rrëfimin për karrierën time mund të ndisht në të djelen në Sport Show.